zotri spa ju, çfarë mendoni, a duhet i marrim seriozisht kërcënimet e Serbisë? Pasi zotri Gashi tha se nuk duhet i marrim seriozisht. Po ato dhe... kërcënime për smuin Vučićin. Jo, dhe, mendoj kërcënimet ushtarake jo, për shkakun që Serbia është tani në pozitë akoma më të keqe se në vitin 1999. Ajo është rrethuar në të gjitha anët me vendet të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Kështu që edhe plus asaj Vučići nuk është as ma trim, as ma budal se Miloševiqi. Kështu që këtu nuk ka pas as njëherë dilemë që Serbia dhe më hëngudzon të sulmoj ushtarakisht me Kosovën, por aja është duke sulmuar për çdo ditë. Shikoni për shembull studio televizive në Prishtinë, se sa numri i madh i opinionistëve është të cilët janë trumpetat e Vučićit. Kjo është e paimagjinueshme dhe e paimagjinueshme është se si nuk reagon Komisioni i Pavarur për Media, që është një organ kushtetues për me mbrojt integritetin territorial dhe kushtetshmërinë në Kosovë. Qysh lejon që më bë propagandë armisore ndaj Kosovës në media të cilat financohen nga publiku i Kosovës. Këtë punë bën Vučići dhe kjo është një gjë shumë me rrezik për Kosovën, që rreziku i Kosovës nuk është me sulmu Serbia, por rreziku i Kosovës është mosh përbën nga brenda, nga njerëzit të cilët i angazhon Vučići ose nga njerëz që bëjnë thjesht nga budalla ku i tyre i bashkangjiten strategjive të Vučićit. Sa i përket, dishtë të them edhe këtë se përket vizitës e Edi Ramës në Kosovë. Sigurisht që kjo gjë, do më thëmë takimin me Sti dhe Albin Kurtit, nuk i ka shkrirë apujt mes Albin Kurtit dhe Edi Ramës, për deri sa të dytë kanë ambicje për me qenë lider gjithë shqiptarë. Deri sa e kanë të ambicje, ata sigurisht që kanë me qenë në konflikt dhe ka me pas dhe ky konflikt me styre ka me reflektu edhe në marrëdhënjet mes Prishtinës dhe Tiranës. Ajo që farë ka bërë Edi Ramën në Kombet e Bashkuara, është mëse normalja, për mundoj, është më pak të që mund të bënte qoftë një uthes i Shqipëris sa do që të aurej Kosovën. Te ka për Ramizalia, kur ka qenë uthes komunist, i cili bashkë me Enver Hoxhën e të tjerët, kur i në fut në Kosovë, i e ka ndërzu Kosovën Serbisë, në të ko, e lere mo përmëndoj Edi Rama. Por, Shqipëria ka mundësi shumë të mëdha të bëj tani që është antare këshillit sigurimit për njohjet më të tjeshme.